Kryeministri Dimitar Kovacevski me ftesë drejt e partitë politike për mbajtjen e takimi liderësh të hënën më 7 nëntor, ku do të debatohet për të ardhmen evropiane të vendit, por edhe për vendimet që në periudhën e ardhshme do të sillen në kuvent me konsensus të gjerë politiko-shoqëror. BDI në këtë takim me sa duket shkon me më shumë propozime për ndryshime të kushtetutës, përveç fshirjes e 20%. Këtë e paralajmëroi zëvendës kryeministri i parë Artan Grubi në emisionin Klik Plus të televizionit 21, duke thënë se ka shumë çështje brenda kushtetutës mbi të cilat duhet biseduar dhe se për to do të kenë mbi 80 vota në kuvent. Jo vetëm çështja e preambulës, po edhe çështja tjera përfshi 20%, përfshi cenzusin për referendum, cenzusin për zgjedhjen ose mënyrën e zgjedhjes së presidentit, për shembull, jo në zgjedhje. Hapim një debat zhurmë shoqëror dhe ta bëjmë një ndryshim të mirëfillt të kushtetutës me të gjitha elementet, jo vetëm ndryshimin e preambulës me përfshirjen e komunitetit bulgar, malazez, kroat edhe të tjerë, jo vetëm heqjen e 20% dhe zëvendësimin e 20% me gjuhën shqipe, po ti shohim edhe çështje tjera. Dhe them që jam shumë optimist që do i kemi më shumë se 80 deputet për ndryshimin e kushtetutës. Reagoi ashpër kryetari i VMRO dëpëmnes Sistian Mickovski, i cili siç tha, ndryshime të kushtetutës në rrethana të këtilla nuk do të ketë. Ai tha se do të shkojnë në takim, por se nuk pranon që të debatohet mbi tjetër temë përveç mbi problemet aktuale me krizën dhe mbajtjen e zgjedhjeve të parakoshme. Po strašno veshë toa što go kaža kako do objasnuvanje predstavnicit i liderit në albanskite partije, to je формирање на дводомен парламент, што би значило де факто и де јуре федерализација. И мислам дека тоа многу, многу погрешен потек, односно нарушување на унитарниот карактер на Македонија, бидејќи мислам дека нити на Европа, нити на светот не му е потребна уштена Босна на Балканот, уштена нефункционална држава. Зошто тогаш лидерски средби за уставни измени, ако имаат 80 пратеника, мислам дека господинот Grubi ima poinakva namera. Ditëve të fundit me iniciativë për takim liderësh dolën edhe partitë opozitare të Bllokut Shqiptar për fshirjen e formulimit 20%. Dje nga Besa dolën me thirrje deri tek të gjitha partitë shqiptare për takim ku do të bisedohej për këtë kërkesë. Nga Alianca për Shqiptarët thonë se nesër do të vendosin për ftesën e kryeministit Kovacevski dhe atë të Besës.